Dalemi tek vizita në kuadrë të një turi balkanik të presidentit të këshillit Europian, Charles Michel, pati pak më herët edhe një konferencë për bashkët për shtyp në kratë kryeministrit Rama. Konferencën e ka ndjekur kolegu Klevin Muka, e kam në këto momente në lidhje të drejt për drejt. Klevin, cilat ishin mesazhet që u përcollën në lidhje me integrimin Europian të Shqipërisë dhe një votë të shumë pritur në qeshor për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut nga ana e presidentit të këshillit Europian? Po, Denisa, në fakt, presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel në konferencët e përbashkët për mediat me kryeministrin Rama solli një ide të re, pa dëgjuar më parë, që sipas zotit Michel e kishte diskutuar më herët me zotin Rama, atë të një statusi të veçantë për të gjashta vendet e Ballkanit Perëndimor, statusin e antarit të asociuar ose vend i asociuar me Bashkimin Evropian, një status i cili nuk i jep të drejtat plota ashtu siç kanë antarët e Bashkimit Evropian këtyre vendeve, por u jep të drejta dhe mundësi për të bashkëpunuar më shumë me Bashkimin Evropian. Sipas zotit Michel, kjo është një alternativë, kjo nuk është një alternativë në kushtet kur nuk janë hapur negociatat zyrtarisht ende, por po punohet paralelisht si me punën për të bindur vendet e Bashkimit Evropian për miratimin e kuadrit negocues, ashtu edhe me miratimin e statusit dhe ecjen përpara në këtë aspekt. Ndërkohë, në konferencën e përbashkët u diskutua gjithashtu edhe për Ballkanin e Hapur. Zoti Michel dha qëndrimin e tij personal pro iniciativës Open Balkan, ndërkohë që kërkoi që të ketë gjithë përfshirje në këtë iniciativë në atë gjashta vendet e rajonit. Ndërkohë, nga ana tjetër, kryeministri Rama risolli dhe njëherë idenë e ndarjes në dy procese të ndryshme të integrimit të Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut në kushtet kur Bashkimi Evropian vijon të mbajë veton ndaj Maqedonisë së Veriut dhe në këtë mënyrë kushtëzon dhe integrimin e Shqipërisë. Për më shumë ndjekim një pjesë nga fjalët e zotit Michel dhe kryeministrit Rama dhan pak më herët. Objektivi kryesor që kam unë është të japim energji të reja procesit të integrimit në BE, të filloj biseda për antarësim sa më shpejt të jetë mundur. Unë kam vendosur që çështja në mënyrë se si po punojmë me miqtë tanë, ta vëmë në tres. Ne mendojmë që është gjë e mirë që të diskutojmë me miqtë tanë këtë ide, jo të gjejmë një justifikim tjetër, por të japim një shtysë më të madhe kësaj. Ne ishim të gjithë në Suedi dhe shkëmbyemi demin njëri tjetrin. Kryeministri më tha se sa rëndësishme është të përfshijmë udhëheqësit në nivel politik. Unë ndaj këtë mendim me të. Ju e dini, një ide që është shumë pranë me këtë koncept, e antarëve të asociuar, është një qasje për afërt që të bashkëpunojmë njëri tjetrin. Ne duhet të kujdesemi për njëri tjetrin dhe të jemi operacional. Konfirmova gjithashtu mbështetjen time maksimale për iniciativën Open Balkan, pasi është e rëndësishme që vendet të bashkëpunojnë mes tyre. Duke bërë një integrim të menjëhershëm në aspektin politik, që do të thotë në aspektin e pjesëmarrjes së vendeve tona në tryezat europiane, në aspektin e pjesëmarrjes vendeve tona në proceset e përgatitjeve të vendimarrjeve që lidhen me sigurinë, që lidhen me përballimin e krizave që na prekin bashkarisht, në mënyrë që të bashkëtojmë si një komunitet i njëjtë. Dhe natyrisht, brenda këtij komuniteti, vendet kanë edhe detyrimet e tyre. Nëse vendet e Bashkimit Evropian kanë një numër të caktuar detyrimesh si antar të plotë Bashkimit Evropian, ne kemi të tjera detyrime, sepse nuk jemi ende antar të plotë. Dhe ideja e antarit të asociuar të Bashkimit Evropian është një ide e cila po merr më shumë mbështetje. Në fund, kur të kryhet dhe mbledhja e Këshillit Evropian, ku jemi të ftuar të marrim pjesë dhe ku përmbyllet presidenta franceze, ne shpresojmë që Bullgaria të hapi rrugën dhe të dyja vendet fillojnë negociata formale. Në rast se kjo nuk do të ndodhë, ne do të ndryshojmë kursin. Lorsque le découplage était souhaité, mais dans l'autre sens, j'étais plutôt partisan de continuer à traiter de la même manière et au même moment la situation de l'Albanie et de la Macédoine du Nord. D'un autre côté, je comprends parfaitement qu'il puisse y avoir... Kur kjo ndarje u rua në drejtim të anasjellët, natyrisht është përligjur që në Shqipëri të ketë padurim. Unë jam një mik i angazhuar plotësisht për të zgjidhur vështirësitë me të cilat kemi përballur. Pas disa javësh do të kemi një mbledhje të fundit, dhe janë bërë përpjekje të mëdha politike për ta zgjidhur këtë situatë.
Do të bëjmë vlerësimin në qershor. Shpresojmë që do të jemi në gjendje të bëjmë këtë gjë para qershorit. Nëse kjo nuk ndodh, atëherë do të shohim situatën. Ndërkohë, Klevin, si pritet të vijojë më tej turin në Ballkan i zotit Michel? Në fakt është një mini tur, Denisa. Zoti Michel nisi vizitën e tij në Ballkanin Perëndimor me një takim në Serbi, ku atje pati sërish mesazhe të njëjta për mbështetjen e Bashkimit Evropian ndaj Ballkanit Perëndimor, kërkoi nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian dhe nga ministrat e jashtëm që të punojnë më shumë me çështjen e integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sot ishte në Shqipëri, ndërkohë që ditën e nesërme do të kryejë vizitën e fundit në këtë mini tur në Bosnjë Hercegovinë. Nuk ka vizitë në tre vende tjera të Ballkanit Perëndimor, do të përfundoj me Bosnjë-Hercegovinën. Falenderoj Klevin për këtë raportim.